është mbajtur organizim kulturore tematik ditën e shtunë me 12 qershor me rastin e 22 vjetorit të lirisë së Kosovës, 110 vjetorit të kryengritjes së Malësisë së Madhe, me 1919, demonstratave të 68-s dhe 81-s, lëvizjes paqësore të viteve 90, kontributit të diasporës me theks të veçantë, asaj nga Malësia e Madhe, dhe në fund të luftës së fundit për liri dhe pavarësi të Kosovës. Në këtë aktivitet kulturor morën pjesë historian, poet, profesor dhe mysafir të ndryshëm. Ky aktivitet u udhëheq nga moderatori Fadil Grabosi, i cili i përshënditi të pranishmit dhe më pasaj, fjala ju kalua profesorit të historisë Mark Junqaj, i cili paraqiti para të pranishmëve kumtesën kryengritja në Malësi me 1919 dhe roli ngritjes së flamurit kombëtar në Deçiq. Malësia e Madhe me tutje do mbes pjesë e Perandorisë Osmane dhe pasi që shuhet kryengritja vitit 1910 në Kosovë, nisën dhe çarmatimi i popullsisë shqiptare. Ky çarmatim do të ndikojë edhe në largimin e malësorëve në malinezitat të heshëm dhe vendosi atyre që mos i dorëzojnë dhe këtarënë, dhe atje do të bënë përgatitjet për një kryengritje e re, se sparti ishte para pa atje të përgjyshme mirë, po viset tjera nuk ishin dhaqë në kohën kur klasi kryengritje. Kryengritja Malësisë Madhe është përthel me 24 mars, vitit 1911. Kërë ispodonë rrasisht kjo të arta dhe me fillimin e bombardimeve, do të të vitin 1999, do të sërbitin. Dhe kjo kryengritje cila filloj me sulmin në Hot, në Rapsh konkretisht, me një përshion e viset tjera, dhe marësorët e drejtuar nga dezvenjuri cili ishte në moshën 71 vjeçare për momentin, kjo do të thotë i uhoqi dhe vazhdoj luftime ditëve në vijit, duke të nëtuar që të marrin edhe Tuzit, por nuk arritën për shkak mungesës armatimeve të marrin Kalane, cila emërohet atje Kalaja Sheshalikut, dhe me 30 marës të nëtuar edhe Koplikun, por patën një atje problem, mungesë dhe artillerisë apo armatimit të rrallë. Luftimet më të përgjakshme u zhvilluan me 6 prill nga Deçiq, si për shembull të them një deri në Kastrat, dhe në këtë ditë malësorët arritën ta ngritësin flamurin e Kastriotit, pra thotë në Deçiq. Flamurin e ngriti kushëriri i uhecit të kryengritjes, pra kushëriri i Dexhulullit, i cili kishte emrin Mikzelos Lulli, dhe me 3 majt vitit 1911 këtë do të britet me vonë në luftime, do të thotë me Osmanët. Në këtë takim, fjala ju dha historianit Isuf Mavraj, i cili paraqiti kumtesën për akademik Ali Hadrin, figur emblematike në historinë shqiptare, dhe u vlerësua nga të pranishmit për paraqitjen e tij, duke ngritur kështu figurën e Ali Hadrit. Sot kam një temë dhe një kasit të posaçëm që të referoj para jush për akademikun Ali Hadri, i cili dha një kontribut të veçantë lamin e shkencës dhe historiografisë shqiptare, sidomos gjatë vitit 1991, kur i pari i cili i përkraj të mëstrasët e tretët e kombi shqiptar për liri pavarësi dhe Republikë të Kosovës. Akademika Ali Hadri, figurë emblematike e historiografisë shqiptare, studius, profesor të këmbullor, akademik historian, i cili u bërë dhe vetë historik. Vullet i pasionit se bashku e bëndë, që Akademik Ali Hadri, në brendja në periudët të vjeqare, të lë një varg vetash dhe studimit të cilat për nga për masra kontare kanë karakter edhe botëror dhe europian. Në shkencën e historisë, që nisim me vetën e ti, e që mime dhe rjevare të jetës në pushimin sete. Hajde, me vetën e ti dëshmoj për kuftim dhe veprim të pa kompromis për t'i bërë balë surmeve dhe bruse shëveniste serbe dhe i poplit dhe kulturës rrë shqiptare. Akademik Ali Hadri u lindit me 3 mars vitit 1928 në shëgan të lufnis në Shqipri në një familje muajgjerësh të shpërbullu nga peja. Pre ati momenti nisi kalvari i bashkëpun, nisi kalvari i bashkëputur i një jetët të vështirë me plët batica, zbatica, me vëtari kryuse, vëtuse, të një jetët të ndresës morale, adhëtare, të pa e për paheshur duhet asë një rëtohëm për shkencës e historiografisë dhe arbanërgjike, ku edhe dhanin në mes të shmuat. Jerë dhe më në fund momenti
i vlerësimit dhe i shqyrtimit të gjitha dimensionet përfaqësuese si model i pedagogut, shkencëtarit dhe njeriu të pa përkullur. Pra, Ali Hadri, shkollën fillore dhe të mesme i krevën e Gjakov, kurse diplomojmë në pushën e historisë në fakultetin filozofik të Universitetit të Beogradit në vitin 1956. Mbroj të doktoraturën në vitin 1976 në Universitetin e Prishtines me punimin Levizja Nacional Shqirimtare në Kosovë në vitet 1929-25. Ali Hadri ka qenë pedagog dhe për disa vite dekan i Fakultetit Filozofik të Universitetit e Prishtines, drejtori i revistës Përparimi, kryedaktori i revistës Gjurmime Albanologjike dhe kryedaktori i revistës Kosovë. Prof. Ali Hadri ishte njërë antarë themelues të Akademisë së Shkencave dhe të Artëve të Kosovës dhe për disa vite kryetar i Ligës së Historianëve të Jugosllavisë. Ky aktivitet u begatua dhe më shumë kur para të pranishmëve u paraqitën poetë të ndryshëm si Lulash Brigja, i cili solli një nga poezitë e tij me titullin E kam një ëndër. Vajzjet mia i kam titullu E kam një ëndër. Dhe kuptimi i këtij titulli që kam humbur vetëm tuaj. Dhe vajzër, unë e dini, ju e dini se jemi vajzër, se jemi një gjatë, por jeta është e shkurtër, është shumë pak. Na ndanë e na përçanë, na sulmuan e na luftuan, na vranë e na prejnë, por ne gjallë se gjallë, bashkë se bashkë. Të tana na i morën, por dy gurët e themelit nuk na i morën kur. Një gjuhë dhe një flamur. Kur lindëm, rini me prindrit, pastaj me shokët, tani kemi familje tona. Pra, ju një shtetë e ne një shtetë. Pra, ju Dardanët dhe ne Albanët jemi vëzër. Ju Shqiptarët e Kosovës e ne Shqiptarët e Shqipërisë jemi vëzër që na ndau halli. Na bashkojmë të vdekurit kur na ndani gjallë. Ishim bashkë kur kali i Gjergj Kastriotit në tonë të në gjakë në fushë Kosovë. Ishim bashkë kur Idris Seferi lufton të në Kaçanin. Bashkë edhe kur Piskati i Shaban Polluxha. Bashkë në Prizren kur foli Marklina. Bashkë kur digje i fushave mali. Bashkë kur shpallën pambarësin Isa Boletini e Ismail Qemali. Evropa në ndau copa për hesabte. Kosova vujti nën Serbi e Shqipëria nën komunizëm për 50. Por Zoti që është Zot, gjakun e verdhën se lën me shkuopër. Historia dha kushtrimi, koha e qoj në kamë shqiptarin. Drenica herojve linju që kënë dhe adem një shanë. A thua vetë për e nia ka pa se shqiptare nuk durojnë ma nën shkja? A thua nën Tereza, nëna njërzimit në dhe bekimi? A thua kjo tokë që s'flet ishte mërzit në nabashte? 22 vjetë Kosova e linë, por buqeshja dhe gëzimi janë akoma të zbeta dhe sëtë. Sa gjahu i derdhën, e din veç një zëtë. Lavdi dëshmorëve që ranë për liri, 1024 ishin vetëm fëmijë. Lavdi. Për sa ti bjen dielli njerëzimit, do të festohet kjo dita çlirimi. Shteti i Kosovës në themelet veta, do të ketë një emër për sa ti e tjetër, sepse liria do të bushkë dhe fjallë. Doktor Rogova, të qofshim falë. Kemi 2000 vjetë në këtë vend, jem autokton, dem babadem, prejnë në prevez, dem dalmaci, varezat flasin për historinë. E gjahu i të parve nuk bëhet ujë,
tokën e Shqipes sekzon e kujë. E gëzosh Kosovë, ditë në liris, je gjysma jojë, gjysma e Shqipëris. Thonë se kryusit janë pak si profet, dhe i besojnë andrës së vetë. E kam një andrë dhe po ja të regojë. Shqipërinë e bashkuar, unë do të jetojë. Ndue Sanaj nga shoqata artistike Duka Gjin në Shkodër, mori fjallën për të paraqitur temën Kontributi Shqipëris në shqirimin e Kosovës. Në nëruar zonja e zotri Panishëm, në të cilë e kryetari shoqata Latra Duka Gjini dhe në emër të grupit Desmar, ju sjell përshëndetje të më të sinqertë të vazhdore dhe i uroj mund të mbarë kësaj treze në realizimin që në mitë sajnë. Tema që më është ngarkuar nuk është e lehtë. Ato që nuk është e lehtë dhe objekti kësaj teme. Por duke etur dhe pa u ndalur, i arrit që rinjë. Në këtë këndvështrim, do baj përpjekët para qësë ligjëratën me temë kontributi Shqipëris në shërimi e Kosovës. Vjen se nuk është e lehtë për dy arsye. Se pari kontributi rubrikës Shqipëris ka qenë gjithashëm, e cila nuk mund të paraqitet me një kontest. Së dyti e bën më të vështirë, më emocionale, këtë tërhiqje situata aktuale në Kosovë, se udhëheqja e luftës për shërbimin e Kosovës, detyrohet të çakës së bashku me udhëheqjen politikë së saj, sot 22 vjetorë e shërbimit të Kosovës janë të avështruar, janë në proces gjykimi. Gjithatë, po bëj përpjekje të mia modeste pa qesh pa jush këtë kontest të më pranueshëm. Kosova ka qenë dhe është pjesë e natyrës shqiptare. Pavarësisht kalimeve historike që nuk kanë ecur pa në gjumë të veta, të cilat nuk lejuan bashkimin në një kombi të një gjumë të vetme në një shtetë të veta. Pane edhe në kohën e morizmit, Kosova nuk ishte vetën, ashtu që edhe sot Kosova nuk është vetën për ballimin e sfidave të kohës. Pajritja për kontributin e Shqipërisë në shërimin e Kosovës së bashku me forcat ushtarake NATO thuaj herë, në muajin e gusht që vitit 1990 erën në ekip i NATO-s në divizionin e Komisarisë së Shkodrës në Valdez, në me cilët ishin dy gjenerale. Ata posanaluan një milicë e drejgatës dhe nënjohen pak me detyrën e tyre, dolën në qafë qërë dhe në atësit e bukës. Prezent në këtë aktivitet kulturor ishte edhe Marash Devukaj, gazetar në radio-televizionin e Malit të Zi, redaksia në Gjuhën Shqipe, i cili paraqiti kumtesën ndikimi medjave në diaspor dhe kontributi tyre në çështjen kombëtare. Temë kjo, e cila ngjalli interes edhe për të pranishmit. Zonja dhe zotrit, nderuar ju përshëndes të zgjidhve dhe në herë ju dëshiroj shëndet të plotë dhe harmoni familjare, shëndet i cili kohët e fundit është mes në nevojshëm dhe i dëmbëzoshëm pas ngjarjeve të fundit të pandemisë, e cila mund të themi se ka zhëmzuar mbar botën, jo vetëm në aspektin shëndetësor, por edhe në atë ekonomik. Pra, jam shumë i lumtur se pas një kohë jo as e gjatë, por të zëm, përsëri na jepet rasti të jemi së bashku për të vazhduar një traditë të bukur bashkëpunimi ndërmjet Dukagjinit dhe Malsisë. Traditë bashkëpunimi e të parë zë vllazërore, e cila ka rënit e thella dhe të pakontestueshme dhe e cila duhet të ruhet si qytet e ballë. Me një fjalë jemi shumë të lumtur se përsëri jemi në mesin e vllazërve dhe botrave tona të cilët çdo herë na presin ballë, çelur e zemërzer me një dashni dhe respekt të pashës. Pra unë dhe shokët e mi, i gëzohemi këti takimi të ri, pa masën nga shkaku se në këtë vend, nuk e ndihemi në satirë, por ndihemi të lirë si të ishin në malsin tonë, nga parti se në këtë vend zjetën edhe malsin tonë të dytë. Kur duhem të qasim i teme, dyru me diasporën dhe shpërngulljet e malsorvet, pa tjetër se duhet disëm nga fillimi, këtë fillim për malsorvet ishte viti 1960, kur edhe fillojnë shpërngulljet nga vendimja të shteteve të bashkurat Amerikës dhe Evropës, por që fillimisht ishin të detyruar të bënin një parë karantine në një nga shtetet evropiane, kryesisht në Itali, për të vazhduar pastaj drejt tokës së premtuar. Mund të them se shpërngulja masive ndodhi në vitet 1968-1969, ku shumë malësorë drejtuan Italisë, ku qëndruan në këtë vend së paku një vit, dikush më pak e dikush më shumë për të marrë pasaj rrugën drejt Amerikës. Të gjithë këta praktikë mendimin për shkak të situatës së rëndë ekonomike për të kërkuar strehim në vendin i cili premton, dhe kështu për të siguruar një jetë më të mirë për veten dhe familjen e vet. Të gjithë këta njoftonin kohë pas kohe
të kaluar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, se kanë pas vetëm një mendim, të punojnë disa vite e përsëriti kthehen vendindjes. Por, përkundërazi, ndodhje kundërta, po thuaj se gati 100% të gjithë mbetën të qëndrojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe atje të strehohen për krejt jetën e tyre, e siç po shihet edhe të pas ardhësve të shumë të tyre. Sepse sikur drejt në këtë vend gjetën vendjenin e dytë, e cila jo se ishte joshte, por se e priti dhe strehoi pa kur parë dallimesh. Mansort në Amerikë u gjendën shumë mirë dhe vazhduan të emancipohen në çdo aspekt. Tani në Amerikë kemi mansort që punojnë në institucionet shtetërore, pastaj kemi mjek të shumë. E këtu kisha përmendur si shembull familjen Lucaj, disa antarëshe, nuk e di mirë, 8 apo 9 antarëshe, ku të gjithë janë mjek. Pastaj kemi shkencëtar, ambasador, profesor, inxhinier, biznesmen, sportist e shumë profile të tjera, ku mansort e gjithën vetën dhe dominojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një poezi tjetër patriotike, e soli poeti, krijuesi, veprimtari kulturës Agim Desku. Me gjitha të ndeshta me lexu një poezi erotike, pa i kolegëm të avoha një patriotike, hajë. Pak Shqipëri në Shqipëri. Sa herë më duhet vlasë me Shqipërinë e Pishtës, për Shqipërinë e Ilirishtës, qofsha falë, mbretresha ime. Në Shqipënit vjetër, kështu burrat kanë thonë, si e lishtue kurbë, pak Shqipëni ta kanë marë. Po sot Shqipëri, cila me je? Endrat mija, kur për ty kam ba be, apo po ik nga Shqipja me kryen dhe. Më thuj, Shqipëri mbes të zote, atë kam bet pak Shqipëri, gjerë që kastriote, prap Shqipëri që u shafarë. Me shumë Kosovë, të këti dua me ardhë, në shtepi të Pishtës, dua me qëndrua, nëse deri të vi, nuk ka me urzua. Shumë Shqipëri, dua të gjenë Shqipëri. Atë sotë, që me jetë emër dhe më rrinë në zemër, me të cilin që nga pëmiria, me ty jetoj dhe këndoj, çdo ditë ti dhe ngriti gotën për pak Shqipëri në Shqipëri. Eci me lutje të mbetë gjithmonë nën, por burrat e dheut e quishin nën. Faleminderit. Takimi vazhdoi duke e ftuar Vesel Nikshin, profesor nga Rugova, për të paraqitur temën kultura gjatë viteve 90-99 dhe roli i saj në shtet ndërtim të Kosovës. Përshëndetje përsi e punës, ju të pranishëm, por do të kryetori u këshini më ngarkoj me këtë të tyrë, me thonë drejtën pa kurur dhe thash, po kumë gjetër bashkë mund të merë me këtë qërtje që jam njeri i profesionit, këtë i elektrikës të tjera, pa jo ke qenë bërë që këtë një aktiviteteve gjallë viteve 90 dhe pa ka shumë njësh me atë situata. Këtë situatë jo e më të punë sepse është të freskët dhe nuk në ka ikë pe i kujtesër. Ato vite jashtë zakonisht të vështira, dhe në thonë drejtën, pash, pash hajtë shumë se a ka shkru dikush për këto vite t'i shkanë do një fjallë, a ka mbetë do një, thashtë, dhe unë po përdori pak plagjat, po marti shka, dhe një shënime tjera. Dhe për që di, asë monografinë e pejë që është punua pas lukëte, por edhe dy monografi, edhe dy shkrimet tjera që e mbo prej ekspertëve njerëzve në pejë, nuk përmenet këtë periudhë. E tashi, një popull i cili shumë shpejt e haron të kaluar në vetaj dhe gjitha ta shka nga ka bo okupatori, besoj që nuk është e mirë, që gjithë i dim, por për me shkru letër, për me dëshmu në nesë, do në kësha mundoj me padit për gjenocid e tjera, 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 por gjenocidi kryesorë dhe ajo rrëta me e madhe, është shkaktu në kulturë dhe në arsim, sepse aty o dashtë, ka dashtë
patori me të shkotu vazhdimësin e jetës tonë dhe me të shkut për rjedhëve për gjithë me tjetës. Ndë june nuk du me zhjotë shumë, por në pika shkuta do të përkujtoj këte dhe uroj që historiantë dhe njerëzit merën me këtë tim dhe tjesim për pora dhe këtë drejtime materialet kemë bëllshme, sepse edhe kjo është një tashkimi e jona shpjernore, për djejë më rrasë 143 vjetu e tijes për Izraelit, në bisejtë si për ministri për thotë tot, a kemi ne materiale të tashkimi shpjernore dhe materiale që mund të konkurojmë të UNESCO-ja si vlera tona të hershme tjera, kam kemi të bëllshme, por janë të papunume, pa sistemume dhe na synojnë gjithë mund ato venët më të lotë, apo me duhet në gjithë pasitë. Si dhe të gjitha punët të jetës, po ashtu dhe në kulturë, u vunë masat e dhëmëshme. Pse, me të vetëmi që dhe kishte që kishte objektivat e vetëja të mërë në kontrolë të gjitha institucionit e kulturës në pejtë. Nuk ishim qumëta, por ato e s'ka ishim me muzeun historikë, me bibliotekën popullore, me shiktin kulturatistike, me teatrin e tjera dhe të vaj njerëzit me mosat vetë atërnëshme në njërë që të filloj punën e vetë sistematike duke shtërëngu e shërofim herë basere dhe duke i herë njerëzit më minen të punojësit e kulturës në rrugë. Kjo edhe ndodhe duke i larguar nga institucionet e gjithë shqiptohet dhe një filloj me të modhe sërbizimi i gjitha saj si ata qënë, e qënëshim mas kushtetute 74, bo albanizimi i Kosovë. Shë problemi albanizimi i Kosovë, ku kishim të metoda, pri që dini ju pej nga shënimit e derit e Akademia Serbe, që një sistematikë e qësh për me rduk, kaluarën dhe me mshef gjurëmat dhe me shkatru të gjithë ata që ka është qëtore. E krejt në fond me një kumtes mjaftë rëndësishme, uftua ta marë fjallën profesore Gjepa Bozi, tema e të cilit ishte roli shqiptarve të Luginës e Preshevës dhe kontributi tyre në etapa kohore për liri dhe pavarësi. Është tema gati sa detjë, prandaj do të mundohemi që ta fragmentarizojmë atë që ka duha me thënë, për ta plotësuar këtë mozaik të pjesë marsve të trojeve shqiptare, të cilët në kushtet e ndryshme e ruajtën gjuhën, kulturën, historinë dhe pjesa më e madhe edhe trojet e tyre. Si që është edhe situata me Preshevën, Medvegjen dhe Bujanovcin. Që nga viti 1878, fillojnë huajtjet e shqiptarve të atyre trojeve, sidomos të Medvegjes, ku në atë kohë mbetën vetëm 12 vendbanime shqiptare nga 22 vendbanime të Medvegjes dhe janë edhe në ditët e sotme. Prandaj mund të merret me mend apo të supozohet nga ata që nuk janë ato kushte jetës se si mund të jetojnë shqiptarët në ato troje. Por, mendoj që kontributi ynë i atyre njerëzve është vetë qendresa jonë në ato rrethana edhe në ato kushte. Të gjitha ngjarjet e mëdha historike, por edhe ato të vogla i kanë prekë edhe këto troje. Edhe luftën balkanike, edhe luftën e pare dytë botërore, edhe luftrat e kohës më të re të fundit. Në të gjitha këto ngjarje, shqiptarët e Preshevës, Medvegjes dhe Bujanovcit kanë dhënë kontributin e vetë. Më pak në mënyrë të organizuar për shkak të mungesës së kushteve, por më tepër kanë dhënë kontribut në mënyrën individuale edhe grupore me pjesëmarrjen e tyre në të gjitha ngjarjet kombëtare shqiptare. Andaj, edhe në ngjarjet e fundit të vitit 1998-99, eleven e Kaprek edhe dy mishit, ka nënë kontributin e vetë Preshevë, Medvegja dhe Bojanovci, për herë të parë dhe me një organizim të mirë ushtarak, të ushtrisë qeverimtare Preshevës, Medvegjës e Bojanovci, ku në ranë altar në Liris 29 dëshmorë.
por morën pjesë edhe në tri, dy luftra tjera në luftën e UÇK-s, ku kemi një dëshmor nga Medvegja dhe kemi një gjenerat të gjallë me 7 plagë nga kjo luft, i cili edhe sot jep kontribut në ushtrinë e Kosovës, Zymer Neziri, që punon në Mitrovicë, e dëshmorja është Florim Rushim Tikingji nga Medvegja. Interpretimi i tij ishte mjaft i veçantë dhe ngjalli shumë emocion tek të pranishmit. Poezia që kishte vendosur ta sjell ishte kryengritja malësisë, e që u interpretua nga artisti dhe poeti Kol Vulaj. Përshëndetje vllazër e motra. Mirë se jena takua. Përshëndetje nga malësia Dexhëlulit. Edhe unë pikrisht janë lajmrua dhe do me i pafaj organizatorit mu prezentua me një poezi për kërgritje në malësis. Por, pasi Gjergji, edhe marrë ku folën, ta shuzdi që ka mu folë, ma për atë kërgritje se ata e tregunë. Por dhe është të me të vanë. Ku shije? Ku shije ti mërë ku shije? E ti? E ti e ku shije? O, shta shpirë të si maca mi ke, e sa frime legendarë që mje. Po shtihesh se se mje qanë, mu ta shtreqin, shtaqin, ta shtri, mje, pesqin, vjetë jetu jam. Ka pa mja jam gjinduka, trim sa të qishje legendarë sa suka. Mu jam gjithë, e jam adem, e në këto të rojë edem, babadem. Jetu jam tje, sot e mot, morë këtë Balkan të malkuam i vetu në pasën. Pra, prej shpate të pushket, kur nuk jam da, për gjarbit mu janë liu lisave, shumë mi kam ha. E u jetim jam rrit, babën ma kam ra, dhe prej nans pa dashje me lunën kam da, ta shi qini vjetë dhe ditë kam ha. Kra, krah mi kanë prej, mos me muj me fjeturuam, krenarimi e cjes ma kanë pekua. Shkollat, shkollat nuk piqinem, lartë mos me pa, e abetaren, abetaren nuk ma lanë push, kanë dorë, e patën friken me dje që ka me i bra. Që ndreshen e vullnetin, smujten me një thyë, që leshën e faculletën dajim bajta mbi krye. Vete majrin s'ma kanë helmua, që i pan frik në vetë, rrugë dhe shtizjet mi qilën botës për nërbetë. Biletin ma prej një drejtim, po po, haqimet veti kanë pagua, me dëshirë që i ma mos kthehen edhe këtë tokë me ma gëzua. Jo, jo si shaj këto mane, këtë tokë të bekua, këtu prapritën lisa pipa të rejë ka lëshua. Andrat, andrat nuk bishua një kurre për gjallë, realitet ato bahe me bashkim kontar. Me shumë knatësi, uftua për ta recituar poezinë e ti, poeti Rom Foqi. Ishte 11 marsi i vitit 81, kur toka dardane u ite i më gjakë të rinisë shqiptare, shkaktuar nga policia dhe ushtria sërboslave. Por, i gjithë poplin ngritur në këmbë, me dy gishta lartë kërkonim, rezën grëtare të djelit, ajë të freskët të alpeve shqiptare, ujë të pashtët të gurave të bardha, misërnike të thekta të arave dardane, liri, pavarësi dhe Kosovën Republikë. Ju faleminderit. Piktura, skulptura dhe bashkë me to edhe poezia janë vlerat të artit të andaj në këtë aktivitet me një poezi mjaft të veçantë, u paraqet edhe skulptori Idris Berisha. Tokë e bardhë. Kjo tokë e bardhë, ej tokë e bardhë. Me dhija të kuqe gjakë, sa gurë mba në gjinë. Të ti Gjergji pushej trupin dhe kokën pushej Gjergji. Balta ju dashtrate fjale e mbeti shpatë. Mburoj e plumë të mbi shpatula, historisë që rrjedh damarëve,
Ah, duke bardh, duke bardh. Të duan të më shkulli nga ti, e nga pryma jote, se nuk në gjajme të tjere. Dua kaldremave tu të ecë, po rrugën e kam me zgavra. Dua të të prekë general, po koka jote eshtë të qieli. Ah, duke bardh, duke bardh. Lash prendite ka ti u ktheva do donën Afroditën Dejan desha ti pikturoj bashk për ulmi para Zeusit. Duke bardh, për sultan mbeti zjarë si barësi e velit nusës, ty të ka hije veç vija kuqe, të ka hije të shikosh plaket e varët e kokat e tokat. Ato ke bardh me dhja të kumë që gjak, shpata a gjergjit, imja është. Natyresht, në një organizim të tillë kulturor, s'kishte se si të mungonte edhe muzika folklorike, ku e para u interpretua nga Gjema Liberisha dhe Recep Abazi me titullin Pasaport për vendin tim. Intervista ekskluzive për Radio Televizionin Fontana dha fillimisht historiani Mark Junqaj, i cili foli për historinë e popullit shqiptar
dhe rëndësinë e flamurit kombëtar dhe kërkesat e tjera të shqiptarëve ndër vite. Po, ato të mëllësia ma në është të kërëhmën e cilë e që nga shokëri 5 senatin të berë pjesë e prandurinës e smanë, dhe të berin vitë më vina që në dhuna së të mëtë e besë e tjerë. Njëra ndërgjarje të cilat, do thotë, ka shumë nësi, si do mos për historinë, do thotë mërësori, po është shqiptarë, në kanë përgjësia, është të këngritë e vitit 1917. Dhe kjo këngritje që da firojë në 24 mars, do thotë, vitit 1917 i ka 2.8 rëndësishme. Njëra është 6.3, që e përmendit, dhe po ngritje e këmurit në një vend që për në minimalet e dëqit që i po, dhe thamë nga në një kushëriri të uhecit këngritjes, dhe që ishte dhe Gjelluli, dhe sa aty ishte Nik Gjelushluli, i pisit dhe dmuka, këtë e një kumbi emrit, dhe rëndësia është ngritja, pse ngritja flamurit pasi që disa mundohen edhe me anashkalu këngritjen, apo do shtë edhe me nëzijet i retjet, që jo në ndikimin malazezet i retjet, është pak se mali i zi pranoj refugjate të fithenja, po që ki rrasë në këto malësorë që vendosën për Luis, por në anën tjetë kishtë o interesat për një të dojë. Dhe ta me flamur i të regonë se nuk u fërë në nëmësi. Po në fërë në fërë në Shqipëri dhe të ka nëmësi se u valë e parë në vitës në vërë. Edhe me vëmë vazhduan luftimet cila ishte fitoria që u varë e këndaj në shkullësi. Po, do të thotë, vazhdo në luftime të të gjithë mujtë prilë, në sale i majtë, dhe më kanë dhe vrajshë në dy anë, po të thotë, më kanë dhe unë bjëve të mësorve. Mirë po, një gjari të rëndësishme që Allah vullim e ufte mujtë ashtë të 23 tërshorë, i vitit një një nësë në një mujtë, vecit e kërëndritës u të buonë në gërëshë. Dhe aty më miratuan i më nëndonë me 12 pika, më kanë me kërkesa komtare, që pak a shumë janë gjashme 14 pikat e asën Prishtinës me vullë, ta një vitit me vullë. Dhe hartimin e këtyre pikave e bërën të shumë në smenë që mali dhe Luiz Gurakuqi, që ishin dy figurat kryesore shkallet pavarësisë, dhe Luiz Gurakuqi bile vadozon vetë malësorë dhe për kërkesa, të cilët i miratojnë me në historikë a hymë emin Libri Kryesë. Një pikore nda Osman Lërshë se për herë parë i ullem në Kryesë. Më thamë sërë kjo, të rëgjitë e përkundu me Marveshën e Podgoricës. Për shemë dhe vitit 1910 e këmë ndryshe, shuhet me gjak, nga në të gutë pashës, i njaj ki prekomendant nuk arritin dhe i shohë të ngritin, po detyruat ullet dhe u ban një kompromis që të hapën disa shkolla në San Gjakun dhe të të temi shkolla dhe së të të mëgatë. Për të nxarje të mëgatë, sa ka shkrua shtypi i kohës? Qo fej vendohet, po edhe në tërkomtar një që sensibilizohet i gjitha një që mëgatë? Po, është nxarje në sensë që ishte pjesë e Evropës, në sensë o Turcia, veç si cohi që i smuri i Bosforit që në kjo kohë e tj e ka të rritë në mendin opinionit, do të të evropian, dhe për të e kam shkruar, do më thamë, e u shtypi lokalti, të e në një panurët i gazetat ilegale, që shkon që në hëndësi ka shkua shtypi në Shamut Slav, i cili me interes e ndisë të kytë qka pëndohet, sidomos Cetina, do më thamë, e u qovë gazeta Glasë në Voca, dhe të ka shkua Bagi Mira Tukuj, qovë gazeta Cetinski Vjesni, që në dy gazeta aty, mirë po dhe gazetat Sërbe të Shamut, por deri edhe evropiane. Nuk kam asë për shumë gazeta La Stampa, Torinos, të ashtë e italist, ajo shkua për se malësore po luftojnë në flamurin të cilë. Masaneo e gazetat franceze, deri e tek amerikanet të ndryshme, lasin për kytë një njënës një mëjtëshëm. Për shumë deri o New York Times, një në gazetat prestigjose të kohës, dhe të lëktar konta të thonë kështon malësore i tjera e ashtu, dhe të tjetëve, mirë po për një heroin që qanë shtrim së malë, për shumë dhe potencial. Gjithashtu, një intervist tjetër ekskluzive mjaftë domethënë se dhe të rëndësishme në lidhje me historinë shqiptarve, e dha profesori gjuhës shqipe Gjergj Comaj. Kam knesit veçon kur banë të soloj manifestimesh për takimet e mes vlazëve shqiptarë prej shumë trevave për mua ashtë dhe me knesit e veçon se indiri Martin Dresha ka sem ishëm zonësi. Mërësia është pjesë shqiptare ndame nga trungu që pa dëshirën e mërësisë si ndalë pjesë tira të shqiptarve që i kanë ndanë nga trungu nga Shqipria, nga viset shqiptare tjera që janë. Por asnihen nuk janë për kruj mërësot e mërësisë para kujdo qofë, asin kohën e Turkut, asin kohën e Serbis, asë në kohën e Malisi, asë në kohët e funit, gjithmonë kanë ba rezistencë, sepse mërësorët e mërësis e kanë ditë se është shumë e nevojshme që t'jem t'lillur me viset e metrojët tjera shqiptare.
shqiptarë që kanë mërguar në shtetet e bashkuara të Amerikës kanë dhënë një kontribut pa parë, sidomos për fundin pa varësinë e Kosovës, në rënd parë me demonstrata e organizuame në gjitha qytetet kryesore të shteteve të bashkuara, për arsye se në atë mënyrë ata e kanë aktualizuar problemin e Kosovës. Edhe i kanë dhënë rëndësi edhe për një gjë tjetër, se anëmisë të Kosovës, anëmisë të shqiptarëve, problemit Kosovës dhe pamërësisë Kosovës i kanë mbesh problemin fetar, dhe thonë se ajo është luftë islamike, është luftë e një shtetit islamik. Kur në shtetet e bashkuara me cindra, me mija, shqiptar, malësor të konfesionit katolik, ka pa Amerika, ka pa bota. Bilem të regoj një një përimi, që thot me më bashkazite në Lëkroat, në gjitha lojët e demonstratave që i kam bërë, qëllimi ishte bëjë të regoja se nuk është luftë fetare, asë nuk është organizim i tipit fetare, por është organizim i tipit kombëtar. Me këngën kushtuar dëshmori Dukagjin Vula, u paraqet Petret Karaqi.
dhe aktiviteti u përmbyll me një këngë të interpretuar nga Kreshnik Bloka. Besën të ndë ma ke dha, unë të duaj ty më zja, a do t'pi kjo dit e ma, në të dy me se dha. Besën të ndë ma ke dha, unë të duaj ty më zja, a do t'pi kjo dit e ma, në të dy me se dha. Besën të ndë e ma ke dha, unë të duaj ty më zja, a do t'pi kjo dit e va, në të dy me se vash. Besën të ndë e ma ke dha, unë të duaj ty më zja, a do t'pi kjo dit e va.